إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falenderimet I përkasin vetëm Allahut të madhëruar, vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut të ndihmë kërkojmë. E lutim Allahun e madhëruar, mëshiruesin, mëshirbërësin, të na falë gjunahet dhe gabimet tona. Dhe e lutim Allahun e madhëruar të na mbrojë të na ruaj nga të këqijat e vetëve tona dhe të këqijat e punëve tona. Të dashur vëllezër, dijeni se atë njeri që Allah I madhëruar e udhëzoi në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humb atë nga ajo rrugë përveç tij. Dhe atë njeri që Allah I madhëruar e devijoi nga rruga e drejtë e humbi për shkak të punës së tij të keqe, askush nuk ka mundësi ta rikthejë në udhëzim, ta udhëzojë në rrugën e drejtë përveç tij. Dëshmoj dhe deklaroj se I vetmi I cili meriton të adhurohet, të madhurohet me të drejtë, është vetëm Allahu I madhëruar, I vetëm dhe I pashok. Dhe se Muhamedi a.s. paqja Allahut qoftë mbi të, është robi I Allahut dhe I dërguar I Tij. Fjala më e mirë dhe fjala më e drejtë dhe fjala më e vërtetë është fjala Allahut të madhëruar, Kurani famlar. Dhe udhëzimi më I mirë dhe shembulli më I mirë për njerëzimin është shembulli profetik, shembulli I Muhamedit a.s. Dhe punët më të këqija dhe punët më të rrezikshme janë shpikjet. Janë shpikjet në fe. Janë ato shpikje që njeriu mendon t'i shtojë tek feja me mendjen e tij, me logjikën e tij të mangët, duke menduar se ky është I plotësim që I bëhet fesë. Dhe feja është I plotësuar, nuk ka nevojë për plotësimin e askujt. Sepse çdo shpikje, çdo risi në fe, në lidhje me akiden, me adhurimin e moralit, çdo shpikje e cila nuk ka argument, dhe me argument kemi qëllimin nuk ka ajet kuranor ose hadith profetik që tregon për të, çdo shpikje është refuzuar dhe është humbje. Dhe çdo humbje dhe çdo devijim, nëse e pason, nëse beson dhe e pason, përfundimin e ka në zjarrin e xhehenemit. Allahu na ruaj. E lut Allahun e madhëruar të na bëjë të vërtetën, të qartë, të vërtetë, ta shikojmë siç është dhe na mundson ta pasojmë atë. Dhe lut Allahun e madhëruar gjithashtu të na bëjë të qartë, të pavërtetën të kodën siç është e pavërtetë, dhe na ndihmojë, na mundsojë të largohemi prej saj. I cili ecën mbi tokë. Pra shembulli I tij jetësor ishte Kurani që Allahu I madhëruar zbriti për t'u jetësuar në jetën tonë. Nëse e jetësojmë Kuranin në jetën tonë të përditshme, aty do gjejmë shpëtimin nga çdo e keqe, nga të këqijat që lidhen në këtë botë dhe të këqijat që kanë lidhje me botën tjetër. Të dashur vëllezër, nga moralet më të larta që kishte profeti alayhis salam ishte morali I faljes dhe I tolerancës dhe I mëshirës. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Dhe nuk të kemi dërguar ty veçse si mëshirë për tërë njerëzimin. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Dhe nëse ti do ishi i ashpër i vrasht me ata, do të përhapeshin, do të largoheshin rreth teje, do ikshin prej teje. Dhe për mëshirës së Allahut ishte se ti ishe i butë me ata. Të dashur vëllezër, nëse neglizhon njeriu në një moral fisnik, një moral për të cilin Allahu i madhëruar ka këshilluar, një neglizhencë, duke mos i dhënë rëndësi, duke menduar se s'ka rëndësi, mund t'i kushtojë njeriu të jetën. Ngjojnë në lajme kur disa persona për të akmarrur për gjakun e babait të tyre, një akmarrë e një gjakmarrje, vrasin në mënyrë më brutale dy persona. Vrasin një person që akuzohet se është vrasësi i babait të njëri prej tyre dhe bashortët e tij të pafajshëm. Tre automatik zbrazen tek një makinë. Dhe dy persona mbesin të vrarë. Në një vend tjetër, për shkak të pompës së ujit të i pallati, tjetri i gjuan grusht komshiut të tij dhe le të vdekur. Në sistemi ynë gjyqësor i korruptuar, duke ashtuar dhimbjen atyre që ju vraj afërmi, në fillim të çështjes, thonë ka vdekur për shkak të një ataku kardiak në zemër. Dhe më pas zbulojnë kamerën se ishte vrasje. Por se mos toleranca, mos falja, mos pasja mëshirë ndaj njëri tjetrit, e çon njeriu në situata, në gjendje, në rezultate shumë të rrezikshme, që rrezikojnë individin, familjet dhe shoqërinë. Muslimani edukohet që të jetë falës, të jetë mëshirues, të jetë tolerant. Profeti alayhis salam ishte shembulli më i mirë për këtë. Thot Allahu azza wa jall: "Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin." Porosi kuranore, porosi nga Allahu i madhëruar, porosi nga krijuesi i gjykatës. Bëhu falës, fali të tjerë. Urdhëro më të mirën dhe largohu nga të paditurit. La tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a. Nuk mund të parazohet e mira me të keqen. Nuk mund të parazohet sjellja e mirë me sjelljen e keqe. Dhe nëse dikush sillet keq me ty, vreni vëllezër moralin e lartë. Kthejani me të mirë, sepse ai i cili ke pasur me atë armiqësi të hapur, të qartë, do kthehet, do shndrohet dhe do bëhet miku i dytë më i afërt. Profeti alayhis salam nuk njihesh edhe para shpalljes, para se të bëhesh i dërguar i Allahut, nuk njihesh person i cili pasonte inatet, mlefet personale, armiqësit personale ndaj dikujt. Nuk ka regjistruar historia në përshkrimin e jetës së tij, edhe para shpalljes, që ai është marrë me ndonjë
konflikt personal me dikë nga ato të cilët e rrethonin prej shoqërisë së tij. Dhe profeti alayhis salam kishte një zemër të mëshirshme, plot falje dhe plot tolerancë. Dhe nuk mund të ishte ndryshe, sepse ai i cili dëshiron të jetë udhëheqës i të tjerëve në të mirën, në të drejtën më të madhe, në adhurimin e Allahut të vetëm, në drejtësi, në të vërtetën më të madhe, nuk mund të jetë prej atyre njerëzve të ulët që qëllimi kryesor i tyre është shlyerja e hesabeve personale, të jenë gjithmonë konflikt me të tjerët, të jenë hakmarrës, të jenë mosfalës, të jenë mos tolerant, të jenë inatçor, vetë për triumfuar ai ndaj tjetrit, me arsyetimin gjithmonë se po merr hakun e tij. Nuk është ndaluar askush të marrë hakun e tij ai sa i takon. Por se më e mira në shumicën e rasteve është falja dhe tolerimi. Për gjëra që janë personale, interese personale. Nuk është regjistruar asnjëherë që profeti alayhis salam ta themërësh për diçka personale, të zëmërohesh për diçka që ishte interesi i tij personal. Por se ai zëmërohesh dhe hidhërohesh kur shkelesh një nga kufit dhe ligjit e Allahut azza wa jall. Tregon Enes ibn Malik radhiyallahu anhu dhe thot: isha bashkë me profetin alayhis salam dhe kur një Arab, një Bedawin, një fshatar i Shëtirës vjen dhe afrohet, dhe profeti alayhis salam kishte veshur një robë të ashpër. Ky Bedawiu, ky fshatar i Shëtirës, e kap e robës, e tërheq fort, ai sa le shen në qafën e tij dhe i thot, dhe kërcërin: o Muhammed, më jep për pasurisë të Allahut që ke. Thehet profeti të kaidët e busqeshe dhe i thot sahabëve: jepni atij çfarë kërkon. Profeti alayhis salam triumfoi mbi dhujtarët e Mekës me bullësinë që kishte, me tolerancën që kishte dhe mëshirën që kishte. Kur populli i tij refuzoi në Mekë, e përgjigjëstroi në shpifin ndaj tij, shkoi në Taif, në një qytet afër Mekës, 70 mili, me shpresën se mos populli i Taifit do ta pranonte. Të parët e Taifit nxitën fëmijët dhe nëngjëletët kundra tij dhe i hodhën gur. Ai sa u gjakos dhe gjaku i tij arriti në sandalet e tij. U kthyen dhe rrugës në kthimin e tij në Mekë. Vjen Xhibrili alayhis salam dhe i thot: kam ardhur me engjëllin e maleve për ta urdhëruar si të duash. Thot engjëlli i maleve: o i dërguar i Allahut, o Muhammed, më urdhërohet ti marr të dy malet ti palos. Thot i dërguar i Allahut: o Zoti im, fale popullin tim, ata nuk di. Unë shpresoj që Allahu të nxjerrë nga ata popull që falë. Profeti alayhis salam gjithashtu e mbylli jetën e tij në haxhin e Lumtumirës me faljen e gjakrave, hakmarrjen. Dhe tha: o ju besimtarë, marrja e gjakut, marrja e hakut është e hedhur poshtë, e papranuar, sot e tutje.
Normalisht ku ka ligj, ku ka shariat, kur ka ligj hyjnor nga Allahu Azza wa Jall. Dhe unë jam I pari që do fal gjabun e xhaxhait tim Harith ibn Abdul Muttalib. Në Islam nuk ndodhin gjatmarrje. Nuk ka atmarrje. Ka ligj që zbatohet. Ka dhe zemra që falin. Ka dhe zemra që tolerojnë. Dhe origjina është kjo. Falje dhe tolerimi. Të dashur vëllezër, zemra e besimtarit, zemra e tij që thërret në rrugën e Allahut, është një zemër e mëshirshme për njerëzit, në përgjithësi dhe në veçanti për vllajën e tij në Islam. Është një zemër që toleron. Është një zemër që fal. Dhe kush fal, Allahu do ta fal. Dhe kush toleron, Allahu do ta tolerojë. Dhe kush mëshiron, Allahu do ta mëshirojë. Thot profeti alayhis salam, mëshironi ata që janë në tokë, që mëshiroj ai që është në qiell. E lutem Allahun e madhëruar të na bëjë për atyre që ndjekin rrugën profetike në çdo aspekt. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të dashur vëllezër, profeti alayhis salam e donte shumë faljen dhe mëshirën dhe tolerancën. Nga dashuria e madhe që kishte për faljen dhe tolerancën dhe mëshirën për të tjerët, ai e ndaloi marrjen e fjalëve dhe përhapjen e tyre, që quhen thashëtheme, qofshin të vërteta. Thashëthemet, pra marrja e fjalëve nga dikush dhe të transmetosh dikujt tjetër, dhe kjo fjalë përhap armiqësi, përhap urrëtie, përhap inat të të tjerët, është nga punët më të rrezikshme dhe nga gjunahet më të mëdha. Dhe profeti alayhis salam I këshillonte shokët e tij dhe thoshte: askush mos të vi tek unë të më transmetojë ndonjë fjalë për tjetrin, qoftë e vërtetë. Unë dëshiroj kur dal para jush, të jemi një zemër të qetë. Të jemi një zemër të qetë të shëndosh për gjithë ju. Profeti alayhis salam ishte gjithashtu që nuk qërtonte, nga që donte falje, nuk qërtonte dikë për punën që bënte. Thot Enes ibn Malik, Allahu qoftë I kënaqur me të, I kam shërbyer profetit alayhis salam 10 vite. S'më ka thënë një herë për një punë që e bëra pse e bëre kështu. Dhe për një punë që nuk e bëra dot, pse nuk e bëre. Gjithashtu transmetohet në një ndodhi tjetër. Pra nuk I tonet I kapte njerëzit në gabime, për gjëra që ishin personale me veten e tij. Transmetohet një ndodhi tjetër, thot më urdhëroi profeti alayhis salam të shkoja në një vend për një nevojë të tij. Dhe unë I thash, nuk dua të shkoj. Nësi për mali, Allah që kënaqur me të. Dhe ke vetja ime kisha vendosur të shkoja. Dhe dola. Dola të rrugës, shikoj bashkëfshatarët e mi që po luanin në treg,
dhe i bashkëngjitëm lojës së tyre. Dhe luaj me ata. E haroj atë që do shkoja. Dhe vjen profeti Islam pas meje, më kap në qafë, më fërkon, dhe thot, ja Unejs, o Unejs, në një thirrje për të delëse. A shkove të ka i vënë që të thash? Kaq. A shkove? Thot, kjo fjallë të më bëri, thot, pra më kujtoj, dhe më bëri të shkoja me një. Të ndjetarët, thot, profeti alayhis salam, pasi ai bëri natin, nuk e qërtoi, nuk i përtit, e la. Pasi e harroi, shkoi të luante, i shkoi dhe përkëdhelje dhe i buzëqish, dhe i tha në përkëdhelse, o Unejs, a ku si shkuar? A ke shkuar ke vërën që të thash, që të thash, të urdhërova? Gjithmonë morali i lartë triumfon mbi të keq. Por se për të ardhur ke shoqëria jonë sot, e quan falin, tolerancën, dobësi, dhe marrin e hakut, dhe ta mposh tjetrin, ta shtyp tjetrin për një buri, makine, ose pse mrake dera, me top, apo diu në diçka tjetër, ose më pa, ose më shajti, ose më bëri. Një shoqëri e cila është e egër, s'ka mëshirë, s'ka tolerancë, është shoqëri që s'ka përreqje, asnjë. Pra me të dashur vëllezër, kush ndjek rrugën profetike në çdo aspekt, shembulli profetik ka shpëtuar. Dhe kush e refuzon, duke i dhënë përparësi ignorancës së vet, ose shoqërisë që ai jeton, pra ignorancës të shoqërisë që ai jeton, se janë rregulla të pashkruara. Po ta bëri kështu për kështu. Po ta kështu për ashtu, e kështu është puna. E kur shikon vetëm o në dhe, o brenda. Profeti alayhis salam dhe këtë e mbyllim inshallah me këtë histori. Kur u shkërua Meka, triumfuan muslimanët. Triumfuan muslimanët mbi idhujtarët e Mekës dhe hynë të triumfuar. Ata u friksuan. Si të ishte sjellja e tyre nëse ata do fitonin mbi muslimanët? Vrasje, torturime dhe largim nga Meka. Normalisht ai që arrin të largohesh nga muslimanët. Pasi triumfuan muslimanët, hynë në Mekë, i thot profeti alayhis salam dhe i pyet: çfarë mendoni për mua sa unë do bëj me ju? Ata dëshmojnë: ti je një vlla fisnik, biri i një vllait fisnik. Nuk shpresojnë prej teje vetë të mirë. I thot profeti alayhis salam: unë po ju them atë që tha Jusufi alayhis salam për vëllezërit e tij. Sot nuk ka qortim për ju. Allahu ju falë juve. Ju jeni të lirë dhe shkoni. Ju jeni të lirë dhe shkoni në punët e juaja. Kjo është mëshira e Islamit. Kjo është toleranca e Islamit. Që për të ardhur kej sot, përpiqen, si që janë përpjekur në të kaluarën, ta përlyjnë Islamin me fjalë e me akuza. Sulm terrorist, terroristi islamik, i bëjnë vetë dhe pastaj janë veshën Islamit shumë letë. Media tona, pakën të ketë mjekër, thotë Allahu Ekber, e thotë kjo është musliman. Terrorizëm islamik akuzon një fe të tërë, akuzon një shoqëri të tërë islame. Për veprën e drejtshmenduri
të lajthituri, të humburi nga rruga e drejtë, që nuk përfaqëson vetën e tij. Dhe shumë lehtë i akuzojnë muslimanët dhe islamin, dhe feja islame është feja më e lartë dhe më e mirë mbi çdo fe tjetër. Është feja e vërtet që kush kapet mbas islamit, kush kapet mbas Kuranit, kush ndjek rrugën profetike, ka shpëtuar si individ, ka shpëtuar si familje, ka shpëtuar si shoqëri. E lusë Allahun e madhëruar të na bëjë prej atyre që janë të sinqert, të vërtet në fjalët dhe punët e tyre. Dhe lusë Allahun e madhëruar të na japi një moral, të na mbeshë në moralin islam, moralin më të mirë. E lusë Allahun e madhëruar të jemi thirrës, ftues të tjerëve në radhë të parë me moralet tona të larta, pastaj me fjalët tona të bukura dhe të buta. E lusë Allahun e madhëruar të udhëzoj familjet tona, fëmijët tanë në rrugën e drejtë. E lusë Allahun e madhëruar të udhëzoj shoqëritë në tërë botën, shoqërinë tonë në rrugën e drejtë në Islam. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فأقم الصلاة.